Ekspresione vere është kjo tema ekspozitës të piktorit Mihal Katiu. Ja pasionuar pas abstrakte, si pas ti një stili piktorve amerikan, a i ka paracitur në galerinë e arteve për artë dashës i Dursak 20 punime. Pikturat të punuara me bëjra vaj, shprejnë qëtësin që autorin djen për bregdeti në përgjësi. Katiu, autori kësa ekspozite, thot që të gjitha këto punime janë hedhje në tabloj asaj çfar ka ndjera i me shpirt. Këto janë ca punë që unë i kam bë para një viti, edhe kanë desh për fjalë ekspresionit e mia ndaj një natyre të bukur që ka Dursi, një vere të mrekullueshme. Nësa për punët, janë punë të bëme me... Unë përgjithësi përdor stilin abstrakt ekspresionist, një stil që përdorin artistët amerikan, aty është e njofët më tepër. Unë jo se nuk kam kupju gjatë, a kam shpirtin tim këtu, nuk është se të jeshtë. Edhe shumë artistë tjerë më thënë që është thjesht puna jote, nuk është kam marrë nga tjerët. Punën për realizimin e kësaj ekspozite, autori Katiu e ka nisur në verën e vitit 2014. Kjo është stina që këtë piktore bën më pozitiv dhe frytëdhënës në punën e ti.